Informaliteti kam bizotëruar dhe në dyert e bashkisë Shkodër pak metra larg qendrës kombëtare të regjistrimit të biznesit. Aksioni grupeve tatimore është ndalur në një prej lokaleve që operonte në hyrjen e pasme të bashkisë, ku konstatua se ishte i palicensuar. Pasi ishte paralajmëruar një herë, sot u sekuestrua nga tatimorët. Keni hasur rezistencë të pronarëve që nuk kanë lejuar të kryet konfiskimi? Jo, asnjëherë s'kemi hasur rezistencë, janë gjithë të mirëkuptueshëm. Efekti i aksioneve është ndier jo vetëm tek biznesi, por edhe tek qytetarët, që kanë nisur në masë të kërkojnë kuponin tatimor. Me këtë periudhë, domethënë që është vu rregulli dhe është hapëlojmi, është më shumë interesi më i madh domethënë tek klientët për kuponat. Për vërejqi, edhe njerëzit që vinë blejnë këtu, sikur janë nërgjegjësu më tepër që me të vërtet që edhe ma kërkojnë kuponin tatimor. Në Korçë, tregtarët pohojnë se aksioni duhet të ishte bërë edhe më herët, pasi në gjithë këto vite u favorizua konkurenca e pandershme. Shesin me lirë, i shesin për i gjë. Neve kemi tatime, kemi të gjithat, si që ka biznesi, edhe paguajnë në shtetë, tas paguajnë fare. I kemi me fatura me të vërshet, tera me të vërshet. Vetëm do një që s'na japin nga do njëra ta të vëshet që i tërgojmë shoferin e s'jo ju japin. Në 10 ditët e aksionit kanë kaluar në sit qindra biznese në të gjithë vendin, shumë prej tyre prej vitesh në informalitet të plot i kanë shkaktuar shtetit miliona lek dëme.